regjistrojmë numrat karakterit nga 180.000 deri 200.000 shqiptar, të cilët 70 vitet e fundit, për arsye të krizës ekonomike që ekziston këtu, të largohen nga Greqia. Dy janë faktorët që kanë prekur shumë shqiptarët, është ana e tyre që brenda familjes tyre nuk mund të ndihmojnë ngritjen e nivelit të fëmijëve tyre, do të thonë ngritjen arsimore të tyre, dhe dyta shkaqet e thjeshta monetare. Mentalisht ka një trështitje jashtëzakonshme në tregun e punës, pra nuk kanë punë njerëzit. Për mua personalisht ka qenë në një pozicion delikat në fillim, por tash ka qenë në një pozicion më të mirë për personalisht për veten time. Kurse për njerëzit në përgjithësi, emigrantë shqiptar greqi, do thoshja është shik e vështirë për familjarë sesa për njerëzit që janë beqar. Unë kam dhe nga veta ime eksperjenca ime, domethënë nëse diku ne shkonim të paktën dy herë në vit, ne shkojmë të paktën një herë në vit ose hiç fare për të kthyer Shqipërinë se nuk ja le vërtet kostua për të bërë të lloj pushimi. Gjerët po shkojmë pak më mirë, por ka 6 vjet tani që kriza ekonomike ka prekur shqiptarët, shumë njerëz janë kthyer në Shqipëri, shumë familje kanë ngelur pa punë. Ne jemi një popull që na pëlqen të punojmë, japim më të mirën tonë. Dhe këtu në këtë vend që jetojmë, greqët e njohin këtë dhe jemi nga të parët që do marrin në punë. Shiko familje që je rala skanta, më shumë, se skallë bagoj që rala, skallë bagoj të rrida, fjena plen për jashtë. Shabë si të bësë, unë dhejtë të dhejla, lërështosh, shpjuzot një dhe shumë. Po vetë në atin që shikoj familja që ta kjeri fletë për pagajtë në kratoja, stolat e tjurë lëvishtave, shqiptur për shumë për leo. Shqiptar një ka u ditë më kese, dhe s'kishim edhe ku ishim, dhe tari e s'kibi. Që ke godinë nga ka godinë më kese. Shumë e vështirë edhe për të rinjt, edhe për të vjetrit, për të gjetur punë. Babi kishte ikur për një kohë të vogël në Angli, sepse mendon të shkojmë aty familjarisht. Por u kthye që të ikim të gjithë bashkë. Rinia më shumë tani e shikon të ardhmen për jashtë shtetit, Angli, Amerikë ose në Europë. Do të dim një gjë, kur presioni është ekonomik dhe insistojmë në atë shprehjen krizë ekonomike, të parat që preken janë huajt, pra janë shqiptarët që përbejnë rreth 75% të emigracionit këtu. Se edhe vetë vënda si këtu Greku, për asti konkret, kërkon të gjithë e një vëndpune, që ekziston një konkurence jashtëzakonshme.